Njëri humbi jetën dhe tre të tjerë u plagosën mbrëmjen e të hënës në një aksident rrugor në Sarand. Gjëra ndodhi rreth orës 21:30 minuta në aksin Kran-Konispol, ku një automjet tip Benz humbi kontrollin dhe doli nga rruga. Si pasoj humbi jetën në vend shoferi i mjetit, 32-vjeçari Klement Kristidhi, ndërsa morën plagë të shumta në trup tre pasagerë që po udhëtonin me të. Dy prej tyre u transportuan në gjendje të rëndë drejt spitalit të traumës në Tiranë. Shkak për aksidentin dyshohet se u bë shpejtësia e lartë. Bilanci i viktimave nga aksidentet rrugore vazhdon të shënoj rritje, që nga fillimi i këtij viti kanë humbur jetën në aksidente 53 persona, 13 prej të cilve vetëm në muajin mars.